fitarin e verës. Jam shumë lumtur për këtë video që do realizoj sot dhe për iniciativën që kam marrë që gjithë muaj gusht do jetë mbushur me video se faqe nga ditari im. Tani unë do ju tregoj në këtë video jetën time reale, si është me të vërtet, hallet, problemet, gëzimet, çdo gjë. Do jetë çdo ditë do këtë video, se që kam të ndëmë për para, dhe shpresoj që t'ja kaloj mirë edhe këtë ditë. Jam bërë e lezetshme, si që vini re, kam veshur këtë bluzën e Zarës, të pantallonat mi kanë dërguar në një faqe në Instagram, çantën që kam vlerë të këtë përdora 2000 lekë, edhe shapka, do më thënë një outfit i thjesht për në verë, dhe i freskët. Më rëndësishmja. Tani do dalim, unë e kam shpinë këtu afer të rruga 5 maj dhe për këtë arsye kam shumë afer tregun si me drese dhe atë dinamo. Gjeta tregun dhe më ndihmoi një vajzë në Instagram se se kështë e dhejnë që ishte këtu. Shikoni çfar tregu. Hey, yes, sa po erdha në shtëpi dhe çfar bleva. Këto që vajtën 600 lekë. Do bëni sa sot. Unë të këmë gëtëra të njëra. Ja me lumëtur që gjitha tregun e fshatarve si të shquat të tregun me drese, nuk e tja që existante dhe më ndimoj një vajzë në Instagram. Pastaj mora këta avokado, është gëtëra e mirë. Ishte kilja, i kështë të quar në fund fara, i mara me 2000 kilja dhe kjo kushtoj 700 lekë. Është gëtëra e butë dhe përshkak se është e zezë dhe është në këta avokado të tjë shqipe. Se avokadot e zeza kushtojnë më shumë. Mora salat, duket do gjarë mirë, nuk ka qumësht, do gjarë mirë, dhe duket e pesë të të vokër. Mora majdanoz, nuk është e vjen aromë, ja, ta një erdi. Mora 2 pjeshkë se të do bëjt qaj, një qaj verar. Mora 2 avokadot e tjera të zeza, që kushtuam 2700 lek, duhe që të mos haroj asë njerë të ha me nxesin dhe prandaj avokado duhe. Mora pastaj edhe tëra mama tëra. Ja, kështu. Kjo kushtoj 2000 lek, duhe të bëjt qajnë me pjeshtë dhe manafera, dhe dhe limonë normale. Për qajnë hodla cikli ujë qatë mali edhe dojnë të zjetë të vetë qajnë. Përveç frutave që do përdorë për qajnë, do përdorë edhe këto kustina që të këtë më shumë shije, plus edhe këto dy frutët dhe pak limon. E normali do t'i hëllim dhe pak shëqerë.
bëni të bëjtavën, do i lani herë, e di duhet të bëni një tepsim të pakur, por vetëm kjo, qoftë nuk më merr, sepse mendova që ti kus në kryoj herë, në kuti të ti hakur, mos të gatuaj shumë herë, do me thëmë, sepse unë nuk e kam problem të hanë mushim, gjithë dita, madje. Do i laj, do i heqim bishtat tani. Heqim tullin, unë e heq me thik, por kam parë që e heqim edhe me luk. Por me thik e kam e mirë. Kërë i qepë që është pris një pak minuta të kënë banjo. Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one kërip që të zbute. Tani do i hedh erza, këtu kam rigon, piper të kuq, dhe një maj piper të zi. Do hedhim edhe majdanos. E voilà, kështu e bëj unë, gjellën e tavës. Edhe këto janë pjekur. Më do t'i mbushin tani. Nuk e dinë që ose ne recetën e bëjmë njësoj, mua ma kam suar mami këtë recetën, dhe kështu e bëj. Tani, kjo është tava që më bëra, duket shumë e shishme dhe gati për në furë. Ju të regoj që farë mora të këtë tre dinama. Mora të këtë zbukurusën e vogër, që është gëgja e bukur. Mora edhe një të shqira me nga një milek. Këto janë të reja. Dhe janë kështu. Kanë këtë për mas. Janë shumë të bukur. Edhe materiali i mirë. Mora dhe një tjetër si kjo, por në gjumente. Tava besoj do jetë bërë, për të shikojmë. Tani të provoj qajnë që bërra. Në qofë se të keni mente, ju sugjeroj që t'i hidhni të ashtu, unë nuk isha. Pas ka darë shumë i mirë dhe ka aromë super.
ju a sugjeroj që gjithve që ta bëni qajnë në shtëpi. Do edhe pak të ftohet, sepse nuk është as i ftohet as i ngrohtë. Për të pak të nuk është nxehtë. Di që super vapë dhe kjo që shu dhe bëjt tani duket pak si që më duri, por duhet bëve bukur, do shtë tri flokët. Tani, do shikojmë edhe pjastërin që si është, tani u shërova dhe normale duhet jam e bukur. Është këtë pjastër që e tregova të vlogu fara. Po e bleja dhe sa lek, mund të shikojmë të këtë vlogu para që është postuar para këti do më të. Dhe tani të ta përfojmë. Këtë një mikre pak flokët. Përdor edhe këtë mëndafshën francez, që është i mëdës, që mos të digjen flokët. Ka dhe aromë shumë të mirë. Mund të vendosni edhe në plazh, para se të ikni, të dilni do me të në diell, që mos të digjen. Ndryshim planesh i bëra me onde dhe nuk duhet që ti hapesh kur ti jeti nxet floku, duhet që ti hapim tani që është ftohur sepse mbajnë më shumë. Shko nëse të bukura kanë dal. Në qofë se do një video si unë i bëj me onde flokët, mund të lini poshtë një koment. Tani unë të marrë këtë hidratusin për flokët që është edhe zbutës ndërka. Pak pare. Edhe japim pak flokët. Ka dhe aromë të mirë. Ka një kërë që i ka ndarit e më dha dhe do të krej pak që të hapen. Më pëlqej më shumë kështu që të duken më naturale. Kjo ka rrida më të shmëndë. Kapa flokët e mi kështu, baluket, për arsyen që nuk dua që baluket të bijen, dhe ndërko kapset e mbajnë pak si me onde. Dhe do njësë të bëj make-upin, do përdoj fondatinën e debit. Që, ja ku është, por nuk do t'ju marrë në rutinën ti me të make-upit, sepse s'kam bateri dhe do e la aparatin të karikohet. Shifemi pastaj. Arova make-upin dhe kjo është përfundimi. Ti kam bërë shumë bukur. Po ja marrë dore make-upit. Edhe flokët me onde. Bijem si një flutur. E ju je, kjo është outfit im për sot. Bazita, në shëtë pimi kafe, nuk e di, por thashtë të bërshë e bukur. Të këtë stani më ka arru nga një faqe. Që më kënë arru dhe disa gjërat e tjera. Dhe një super, super, super gjërë që zotë me zi e përgjësia. Por do bëj një video ka stile për këtë që e do i provoj ropa, nuk e se janë shumë, por janë shumë të bukra dhe mund t'i gjeni shumë letë. Fustani është ky dhe do shikoni edhe video tjetër. Pastaj ju kujtohen vathët që bleva tek medreseja te vlogu i parë dhe shikoni sa të bukur që janë. Dhe rrinë shumë shumë bukur dhe duken super për 2500 lek. Më pëlqejnë shumë. Mund t'i kapë të flokët kështu dhe super vibes. Dhe kjo është Tirana jo. Dini historinë e këti palatit ku ka pasur studion Ismail Kadare, por e ka ndërtuar dhe me të nga qenë arkitekt Max Velo.
Dhe ai është dënuar për këtë balans, që shikoni ju sot. Ndoshta ju duket i thjesht, por në kohën e komunizmit ishte pak i çuditshëm, ose më sakt, kishte guxuar shumë, kishte dalë jashtë kornizave më si. Puçi! O, pukullos! Sa kohë kam pa dalë në Tiranë, po më duket vetja sikur jam turiste sot. Ose më sakt, po i shikoj gjërat me më shumë vëmendje dhe po ju tregoj edhe ju, më pëlqen nga sot Tirana, ndoshta se janë bërë lezetshme edhe vetë, nuk e mbërë si kështu se ku bëhen si budallaqe, nuk shikoj vetëm telefonin dhe them inshallah më dëndë njëri përpara. Like në qoftë se dikush ndihet si mua. Si gjithë shqiptarët. Qyqa që nga uji. Edhe jam bledur gjithë këta njerëz. Se kush është i famshëm nuk e di. Po do ikim ta shkojmë dhe ne. Inshallah është Dua Lipa. Por mendoj se do jetë ndonjë nga përputhen. Nuk e di çfarë po bëhet aty poshtë. Po di çka po bëhet. Kishte si të ishte ndryshe. Po hidet një thjesht një loto. Okay? Shqiptarët vdesin për këtë gjë. Të lem ca lek. Ajta, unë e para, hapun i njerës, dua të takoj Dua Lipën, ose thash të paktën. Gjëja më e ullët që mund të ishte, do ishte në njëna përputhen, mendova. Kjo do ishte gjëja më skandal që u mendoja se do ishte. Po kur pash ishte loto, thash, o, zoti man, shqiptarët nuk ndryshojnë kur. Por, mos bëni gjiro këtej dhe mos të të ndoni, se së është gjëj mirë. Okej. Okay. Dhe shgënjimi im thot ma ime me Dua Lipën se unë vdes për. Dhe kjo ishte videoja juaj, shpresoj që t'ju ketë pëlqyer. Dua shumë të më mbështesni me një like, të më ndiqni këtu në YouTube dhe në Instagram. Mirupafshim dhe shihemi nesër tek dita tjetër e ditarit. Ciao.